Sipas parashikimeve të Instat, mosha mesatare e një prindi në lindjen e fëmijës duhet të rritet me afërsisht 1.3 vite, gjatë pothuajse 30 viteve të ardhshme. Të gjithë faktorët bëhen bashkë. Ka nëna që janë në karrierë dhe duan, domethënë, të realizojnë karrierën e tyre dhe shikojnë praninë e një fëmije si pengesë. Zakonisht flasim për zonën urbane. Po kështu, nëna që duan të emigrojnë ose të emigrojnë varen nga shumë faktorë, domethënë, vonesa për të sjellën në jetë një fëmijë dhe shtyhet dhe mosha e lindjes. Qose nëna dikur lindin 18, 19, 20, tani ka nëna të reja që e fillojnë lindjen e fëmijës së parë mbas moshës 30 vjeçare. Janë gjëra që kanë ndryshuar kudo në botë, edhe tek ne nuk mund të rinim pa u prekur nga kjo gjë. Ndërsa në zonat rurale nuk është shumë problem mosha, sepse nëna në karrierë në përgjithësi atje nuk ka, kështu që atje lindjet i kemi në moshën goxha më të hershme.